sonte në ora 22:15 në kallëzo për një me, debat me njerëzi që janë kafshuar prej qenve dhe përfaqësuesit e gjithë institucioneve që ishin dashur të meren me trajtimin e qenve. Pas 4 kafshimeve që u bën mjekve në oborin e ortopedisë në SHSKUK, pse nuk ndërmiren masat me e parandalukët? Trajtimi që janë vendasak nuk mund të zgjidhë duke trajtu disa komuna po e disa jo. Shumica veterinarve në projekte shtetnore për kastrim dhe sterilizim nuk kanë lidhje me sterilizimin dhe kastrimin e qenve. Njoni prej qenve më ka vursul në komën e majt dhe më ka ngri. Qani tjetër më ka sulmu në pjesën propa veshit. Pritët mërënda pak ditëve, tash me përmirësimin e kushteve klimatike të filloj puna në ndërtimin e strahimorës. Ka njerëz që i rrisin qenë për luftra, jenë tejet agresiv me njerëz, me qenë tjerë, ku përfundojnë ata, përfundojnë rrugë nëse humbe tejen qaj qenë. Pse duhet edhe ambasada amerikane me ngrit problemin e mungesës e sigurisë të jetuarit në Kosovë, për shkak të, si që dojnë ata, lavave të tëra qenësh që mund të bëhen agresiv. Ku avulluan pare që Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ja dha një kompanie për të ngrit vendisimin për çështjen e qenëve ndacak. Ndiqeni kallëzo për një me, sonte në 22:15 në TV Dugagjini dhe Facebook të kallëzo.com.